Mirëmbrëma dhe mirë se u gjej. Faleminderit për këtë mikpritje të jashtëzakonshme. Dhe faleminderit që ju përgjigjet ftesës time. Jam shumë i lumtur që t'ju shoh këtu. Në këtë mbrëmje të bukur që ka zbritur në Korçë, që zbukurohet dhe më shumë nga rinia korçare, nga shpirti juaj, që jeni frymëzimi, shpresa dhe besimi, jo vetëm të familjeve tuaja, jo vetëm i qytetit tuaj, e komunitetit tuaj, po e gjithë Shqipërisë. Unë po vi nga Tirana, ku siç e keni ndjekur sot, ka pasur një tjetër skandal. Disa skandale, po njëri që vazhdon e vazhdon, është zbuluar, si që tham edhe para 4 ditësh, zbuluar autori, një nga autorët që besohet që ka qenë pjesë e atentatit mafios, dhe është, nuk është askush i panjohur. Është pjesë e pushtetit, është pjesë e bandave të pushtetit. E gjitha është luftë, bandash, bandat në pushtet, që luftojnë me njëra tjetërën për të grabitur më shumë, për të vjedhur më shumë. Dhe natyrisht kjo është një lajm i rënd. Një lajm i cili nuk i bën as pak mirë gjendjes përgjithshme të vendit, që është një gjendje e depresuar. Depresioni psikologjik, social, mbi të gjitha ekonomik. Por ka një kontrast. Me gjithë gjendjen që mbizotron kudo, ja tek vim në një sallë si kjo, ku e para punës flisni me vetë pjesëmarrjen tuaj, duhet ju falenderoj nga zemra për marrjen pjesë në këtë takim të dytë timin, në këtë rrugtimi për Shqipërinë që e nisa mbrëmë në Elbasan e vazhdoj sot në Korçë. Dhe së dyti, sa do të rënda, të hidhurat janë vërtetat e përditshme të shqiptarve, të familjeve tuaja, të prindërve tuaj, ka një shpresë. Dhe mjafton të shohësh në sytë e të rinjve shqiptar për të parë dritën e shpresës që tregon rrugën e daljes nga kjo krizë. Prandaj jo më kot, këtë rrugtim për Shqipërinë kam zgjedhur tani me rininë, sepse ju keni forcën, ju jeni forca, ju jeni frymëzimi, ju jeni faktori që do të nxjerrë Shqipërinë nga kriza. Ta themi fare ndeshmërisht, do të jeni dhe përfituesi kryesor i dhënies fund kësaj krize, do të jeni përfituesi i parë i çuarjes së Shqipërisë drejt stacionit të saj për ta bërë atë si gjithë Europa. Ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa nuk është vetëm slogan. Është një përpjekje e mundimshme për të arritur standardin evropian çdo fushë jetës. Që nga pagat, kushtet e jetës, siguria ushqimore, punësimi, arsimi, shëndetësia, mbrojtja sociale, ambienti, universitetet, është një punë e jashtëzakonshme. E kemi nisur këtë rrugtim ka 30 vjet që kur u hap Shqipëria. Dhe ka pasur zigzagët e tij ky udhtim, natyrisht që në 30 vite shumë gjëra kanë ndryshuar. Por si që keni parë, kja 4-5 vite që rruga jonë ka ndalur. Për sëri para 2 javësh, dera e Europës në umbyllë. Nuk e umbyllë shqiptarve, si që kanë zituar, të theksojnë drejtuesit e Europës. Nuk ishte një vendim për të ndëshkuar popullin shqiptar e aq më pak rinin shqiptare. Ishte një dështim personal për herë të katërt i një njeriu që mban peng një vend të tërë për interesat e pushtetit ti. Një njeriu që ju ka braktisur. Ka braktisur çdo shqiptar, demokrat e socialist, të gjithë bashkë, por nuk ka braktisur askënd më shumë se rininë. Ka tradhtuar çdo premtim, por asnjë premtim nuk është thyer në mënyrë më spektakolare se sa premtimet që dha për rininë, duke përfshirë ato të para një viti në raport me studentët dhe me botën universitare. Mungesa mundësive për punësim, pagat e ulta, kushtet e pafavorshme të jetesës, rritja e kostos jetesës, mungesa shpresës e kanë shtyrë rininë shqiptare të gjejë zgjidhje vetëm në një drejtim, në emigracion. Thashë edhe mbrëm që numrat e largimit nga Shqipëria janë të frikshëm. Numri më i frikshëm është largimi i rinisë. 38.000 të rinj vetëm vitin e kaluar. Njerëzit ndjehen të tradhtuar nga kjo qeveri, të lënë në bal nga kjo qeveri dhe kërkojnë rrugën e largimit. Nuk ka pse të jetë kështu.
Arsyeja kryesore pse largohen është mungesa e mundësive, është mungesa e punësimit, janë kushtet e jetës. Por ja ku kemi një tjetër vend të rajonit, Serbin, e cila po vitin e kaluar si pas dhënave të investitorëve gjerman, që mi komunikuan zyrtarisht partnerët ta në Berlin, ka hapur 20.000 vendet pune të reja. Pse? Sepse ja ka dalë krijoi kushtet e duhura për investime. Dhe kushtet e duhura për investime me frymarrjen dhe klimën e investimeve për biznesin e vogël dhe biznesin shqiptar, me sjelljen e investimeve për biznesin e huaj, ne jo vetëm që s'mbetemi mbrapa, po kemi mundësinë të japim këtij vendit mrekullueshëm shanse të jashtëzakonshme për sukses. Dhe ne kemi provuar këtë. E dim shijen. Nëse mund ta keni harruar tashmë. Dy investime të hapura 8 vite më parë krijuan 50.000 vende pune në zinxhirin e tyre. 25.000 drejt për drejt dhe 50.000 në zinxhirin e tyre. Tashmë ato dy investime kanë përfunduar. Tapi dhe Devolli apo janë afër përfundimit. Dhe nuk ka asnjë investim tjetër të ri. Nuk ka pse të jetë kështu, vendi ka të gjitha mundësitë. Shqipëria i ka të gjitha mundësitë. Korça i ka të gjitha mundësitë. Shikoni çfarë qytet i bukur me traditë. Njerëz punëtor që shquhen për kulturën e punës në Shqipëri dhe përtej Shqipërisë. Ju jeni krenar për kushërinë tuaj sot, por edhe për gjyshit e stërgjyshit tuaj që kanë ndënë emër, kudo ku kanë shkuar, deri në Amerikë, si njerëz të punës, si njerëz të dijes. Dhe tillë jeni edhe ju, pasardhësit e këtyre jeni, të talentuar, plot me dëshirë për të punuar, e provojnë shqiptarët sa herë që largohen drejt një vendi ku ka barazi para ligjit, ku trajtohen një të gjithë njësoj, ku kanë mundësi, shkëlqejnë. Vetëm në vendin e tyre jo. Pse jo? Sepse modeli që po na qeveris është modeli i gabuar, i cili nuk promovon vlerat, por antivlerat. Ndaj zotimi im para jush, zotimi Partisë Demokratike para rinisë dhe para gjithë shqiptarëve, zotimi juni parë është që do të rikthejmë shpresën për të ndërtuar një jetë më të mirë këtu, në Korçën tonë, në Shqipërinë tonë, në vendin tonë. Prandaj jam sot këtu si pjesë e këtij rrugtimi për Shqipërinë, sepse që ta bëjmë siç duhet, duhet në radh të parë të dimë të dëgjojmë dhe të mësojmë nga ato që dëgjojmë. Vendimarrësi dhe sotëm, vendimarrësit e nesërm, duhet virtytin e parë, vlerën e parë të kenë të dinë të dëgjojnë njerëzit. Ndaj dhe jam sot këtu për t'ju dëgjuar, për të bashkëbiseduar, për të bashkëbiseduar, për t'ju dëgjuar për gjithçka. Hallet, problemet, sfidat tuaja personale, shpresat, aspiratat, pritshmërit që keni nga Partia Demokratike, nga politika, nga unë, sugjerimet, vërejtjet, kritikat, gjithçka, në frymën e një bashkëbisedimi të hapur. Një bashkëbisedimi të hapur të një stili qytetar, europian, si që është sot kjo sallë, e mbushur me këtë energji rinore, qytetare dhe europiane. Pauzë gjatur më shumë, ju falenderoj edhe një herë për ardhjen në këtë takim dhe le të nisim pavones bashkëbisedimin. Asnjë temë nuk është ndaluar, por kohën e që do të përdori gjithë secili për të folur, le ta mbajmë disi të normuar në mënyrë që të japim shans të gjithve që duan të flasin këtë takim. Edhe njëherë, faleminderit dhe mirë se u gjetë. Dhe tje, unë quhem Sela Mirtullari. Kam mbaruar studimet e larta tek Universiteti i Sheffieldit. Në 2011 u ktheva në Shqipëri me shpresën që mund të shikoja diçka më të mirë për vendin tim, me idejnë që gjitha ato që kisha përfituar nga studimet e mia, të kisha mundësi që këtu të mund t'i shfrytëzoja për një të ardhme më të mirë, për një vend më të mirë, për një të ardhme më të mirë për mua, për familjen time. Problemi është që pas 2013, kudo shikoj që nuk ka meritokraci. Ka zero politika sociale. Ka zero ndihma për studentët, për të rinjt. Po prek vetëm të rinjt për të mos vazhduar për moshën e tretë, pasi siç e dim,
Muajin e kaluar morën vesh u ndërpredha i 50.000 lekësh që nuk ishte ndodhur kur i pensioneve për vitin e ri. Ju dëgjova që thatë vitin e kaluar u larguan 38.000 të rinj. Nuk juve faj. Kjo për shkak sepse askush nuk do donte që të kalonte jetën të tashme në të ardhme në një vend ku mizotron krimi. Në një vend ku kudo, ku kthejmë kokën, shikojmë vetëm kriminel, njerëz që arrin çdo gjë në bazë të oligarkisë. Në një vend ku meritokracia ka shumë kohë që është zero. Kjo është një nga fakte që shumë të rinj kanë emigruar. Do doja të theksoja shumë pjesën e largimit të studentëve. Ne vazhdojmë të themi që truri i Shqipërisë vazhdon të largohet. Vazhdon të largohen për shumë shkaqe që po ndodhin me arsimin e lartë. Por ajo që ka do doja të theksoja është që shumica shikojnë shumë pak rreze shpresa nga kjo qeveri. Në shembullin më të mirë mund të sjell protestën e dhjetorit të vjetshmen. Nuk e di çfarë ndodhi me atë protestë, por shumë maturant vjet e thyen besimin që kishin. Kjo i shtyu deri diku që të zgjidhnin rrugën për të larguar për të studiuar jashtë Shqipërisë. Pse? Sepse kuotat e universiteteve këtu janë shumë më të larta nga çka mund të përballojnë. Kështu që ata zgjidhin të studiojnë lart familjeve të tyre me shumë sakrifica, qoftë monetare, qoftë sociale, duke mos qenë në vendin e tyre vetëm për të larguar nga Shqipëria. Shpresoj shumë që këto të jenë minutat e fundit të kësaj qeverie dhe shpresoj shumë që me kalimin e këtyre javëve rinisë të rikthehet shpresa e munguar. Faleminderit. Përshëndetje, quhem Leonard Trebicka, kryetar i sindikatës së arsimit të Korçës, ndërkohë që më vjen mirë që në këto momente ndodhem me ju, por do të cilësoja si kryeminist i Shqipërisë, sepse mezi ju presim jo ne, por të gjithë. Është bërë zgjedhja më e bukur kur lexoj aty rrugtimin për Shqipërinë, sepse në fakt duhet të fillojmë rrugën nga e para, sepse deri këtu i kemi katandisur që kemi mbritur në fund, duhet të fillojmë të ngjitim malore dhe shumë e vështirë. Pse e thash këtë? Sepse nëse do të filloni kur të jeni që ditën e parë, që orën e parë si kryeministri i Shqipërisë, duhet ta filloni nga arsimi. Jo më kotë thash, jam kryetari i sindikatës së arsimit. Rama nuk i do sindikatat e arsimit. Nëse e keni dëgjuar, ka thënë që për mua janë të vdekur, a thot, sindikatët, mos haroj se nga 30.000, po thuaj se 30.000 mësues që ka gjithë Shqipëria, 23.000 janë anëtarë të sindikatës arsimit, aleancës sindikale, pa diskutim, por që Rama nuk do t'i shikoj me sy, jo sindikata, po gjithë mësuesit. Çfarë është bërë me arsimin? Për të rënë fare shkurt, sepse nëse do të flas për arsimin, duhet shumë kohë që të flasim për gjëra të tilla. Çfarë është bërë më mirë gjatë gjithë këtyre viteve të qeverisë së Ramës? Kanë kaluar pothuajse 6 vite, asnjë gjë. Doni t'i numëroj me radhë, duke filluar që nga nismat e tij të famshme, madje ju përpara një viti keni parë në televizor kur ato librat e famshme që ajo fëmia i vogël i dhuronte Rama dhe e shikonte dhe i thoshte se mos i shkruash ato librat, mo do t'i dorëzosh sërish. E dini ju që këtë vit i kanë bler prindrit librat, pra kush të falas libri ose ndryshe ku e ka të bujë të madhe që bëri që në 3 vite të ardhshme ne do të jemi me librat falas nga klasa e parë deri tek e 5, ndërkohë që çmimet janë rritur shumë nga klasa e 6 deri tek e 9 dhe doli me fitim nga ky rast. Ka pasur nisma të shumta të tjera, ndërkohë që ju nëse do të udhtoni në një shkollë, do të shkoni në një takim me prindrit, do të shikoni që sot nuk ka më nota. Nëse shkoni në një takim me prindrit, arrije deri atje sa drapër dhe çekan do të vendosin mësuesit dhe nuk ka më nota. Për të gjithë fëmijët, është më sa e sigurt, vetëm fund të 3 mujorit, fëmia do të marrë atë notë, sepse nuk... Po. Ta kuptoj tamam, çka ke parasysh, nuk ka më nota? Nuk ka më nota, atëherë, po e shpjegoj fare shkurt. Nëse gjatë një 3 mujori do të ngrihet një nxënës në mësim, do të përgjigjet, nuk i vendos notë mësuesi, as fëmijës dhe as fëmia nuk duhet të di notën që i jep mësuesi. Kjo është për të çuditur, është nisma më e fundit që ka marrë, është nisma më e çmendur, mund të them, sepse me drapër dhe çekan ta vlerësoshin fëmijë ose nëse siçi vlerësoj. Çfarë ke parasysh me drapër dhe çekan? Drapër dhe çekan, është nota shumë mirë, është drapër. Nëse është notë 7 çekani. Kjo është metafora apo është e vërtetë? Jo, është e vërtetë mëre. Nëse doni nesër mund të vini, shikoni formatin A3 ose çarçafët e mi të famshëm,
plus unë për shembull i vendos me plus plus 10-ën plus 9-ën minus plus 8-ën në formën e një, domethënë çfarë do lloj mënyre mund të gjejë mësuesi për të vendosur një diçka por jo not. Pse? Ata gjejmë së bashku dhe ata vendosin. Prandaj u thash, duhet ta filloni nga arsimi, jo nga të gjitha të tjera ka probleme, domethënë, të gjitha kanë probleme, por arsimi është baza e një vendi dhe mendoj se sa më i fortë jetë arsimi pa diskutim që të gjitha fushat e tjera, të gjithë sektorët e tjerë do të ecin, por pa arsim nuk ecën kurse si përpara. Ka probleme edhe më të mëdha, madje ka qenë edhe kjo nisma 3 lëndë në 6 orë, unë madje si kryetar i sindikatit se kam kundërshtuar, sepse kam faktet e mia, por duhet të kemi shumë kohë, është edhe kjo një nisme totalisht e dështuar, ose nëse i mbledhin të gjitha nismat që janë bërë deri tani, bëjmë detyrat në klasë, ka qenë një nisme. Vjet ka qenë edhe në qytetin e Korçës, në gjithë Shqipërinë, sot nuk ka më nisme të tillë. Pse nuk kanë? Pse nuk e ka? Atëre duhet ta jap përgjigjen pikërisht ai që një pyetje për këtë të fundit, meqenëse po. Ne këtë të fundit jo thjesht për bërjen e detyrave, por edhe për kurset pas shkollore. E kemi edhe pjesë programit ton. Pra ideja e onës që pasi mbaron në pjesën 8 deri në 1 fëmia nxënësi në qoftë në fillore deri në gjimnaz, jepet mundësia që deri në orën 4 pasdite, që përkon edhe me orën e mbarimit të punës së prindërve, jepet mundësia që të përdor infrastrukturën shkollore, pra ambientet, bankat, në platformën tonë sigurisht parashikohet dhe digitalizimi, pra edhe kompjuterat, internetin, për të palestrën, për të avancuar në një nga drejtimet që dëshiron. Më e thjeshta është për të përdorur këto ambiente për të bërë detyrat, për të mësuar një gjuhë të huaj, për të avancuar në sport apo le të themi në art, në muzikë apo në një tjetër drejtim. Pra, në këtë kuptim, nuk mund të them se jam kundër idesë përdorimit të infrastrukturës shkollore. Sigurisht, infrastruktura sot më lë shumë për të dëshiruar edhe për orarin e detyruar, jo më që t'ia punësi të tilla. Por çfarë nuk funksionoi? Pse nuk funksionoi çështja e kjo iniciativë që më thatë, mbajtjes e përdorimit të infrastrukturës shkollore edhe për detyrat? Pse vitin e kaluar ishte iniciative si vjet nuk është më? Çfarë ka ndodhur? Pse ka infrastrukturë? Absolutisht mungon në të gjitha pothuajse. Ma merr mendja, po me që jemi në bashkëbisedim, jam i sigurt që një pjesë këtu, pjesa më e madhe janë studentë, me siguri do të kemi edhe në gjimnazist. Dhe për më shumë ata që na ndjekin, do të ishte mirë ta shpjegonim çfarë ka ndodhur tamam. Sepse nëse kjo ka ndodhur në Korçë, e cila mbahet si një nga qytetet, si një nga trevat me potencialin më të mirë për arsimin, imagjinojmë se çka ndodhur kudo tjetër. Çfarë ndodhi me iniciativën për detyrat në shkollë? Çfarë ndodhi? Edhe një vit më parë ka qenë pothuajse një nisë me cila nisi dhe përfundoi brenda 2 muajve. Nuk kishte më absolutisht sepse nxënësit nuk shkonin më në shkollë për të bërë detyrat, bënin të njëjtat gjëra, shkonin ata nxënës që nuk mësonin për të kopjuar detyrat dhe për të çuar nesër përsëri në shkollë ato detyra të cilat i bënin bashkë dhe i çonin përsëri në shtëpi. Ka shumë gjëra që duhet për ta parë dështim që pra u anulua nisma, apo dështoj vdiq rrugës? Po besoj se dështoj, sepse asnjë gjë nuk u bërë. Edhe këtë vit është jemi në nëntor, nuk ka filluar akoma. Nëse do të fillojnë dhjetor apo janar, ta shohim pastaj nëse do të një gjë e tillë. Gjithsesi, mes gjithë këtyre problemeve, në emër të gjithë mësuesve të Shqipërisë janë me të vërtetë të mëdhenj dhe të fuqishëm, të cilët pa diskutim kjo frika i ka bërë ata të cilët mos të thonë asnjë gjysmë fjalë. Unë ju them një orë më parë që ndërhyni në arsim, ktheni mësuesin e famshëm sepse sot nuk kam më mësues, ta them me bindjen më të plot, sot bën ligjin të tjerë dhe jo mësuesi vetëm duhet të qëndrojë ose ndryshe do të ul kurizin dhe edhe të shikoj se çfarë bëhet në arsim, që mësuesi duhet të jetë patjetër njeriu më pozitiv dhe njeriu kryesor i këtij vendi. Në emër të gjithëve ju them dhe ju lutem që rrisni rrogat, ndërhyni në arsim, investoni në arsim, ktheni kokën dhe bëni gjithçka për arsimin sepse nesër do të fitojmë me të vërtetë shumë. Sot kemi mbritur shumë vite mbrapa, madje jemi në minus. Pse? Sepse nuk kemi investuar në arsim, ndërkohë që nëse investojmë në arsim, do të jetë edhe shumë vite të tjera. Domethënë na ka lënë mbrapa për jashtëzakonisht shumë vite. Të falenderoj për zemërsisht që ishe sot në Korçë. Ju uroj suksese kryeministit i ardhshëm. Falenderoj Leonard. Nëse mundem vetëm një minutë, faleminderit. Ju falenderoj ju për pjesëmarrjen, edhe që flisni edhe në emër të sindikatës dhe në emër të mësuesve. Arsimi duhet të jetë prioriteti i çdo kombi që synon për parim. Për arsye fare të thjeshtë. Siç është rinia sot, do të jetë vendi nesër. Në këtë kuptim, vendet e përparuara kanë buxhete për të mbështetur arsimin para universitar dhe universitar,
të cilat vinë në rritje vjetore, në raport me buxhetin e shtetit, në raport me prodhimin e brendshëm bruto të vendit. Yni është i vetmi vend ku nuk ndodh kjo. Yni është i vetmi vend ku parat e buxhetit, që në fakt janë parat e taksa paguzve, të gjithë se cilit për jush këtu, se ju jeni taksa paguës, sa herë që blini një mall, paguani 20% TVSH, edhe po mos jeni të punësuar, po të jeni të punësuar, paguani edhe taksat e tjera, si banor paguani të tjera taksa, si supermarket paguani të tjera taksa. Pra, këto para të buxhetit, mënyra se si ndahet shpenzimi tyre, është vendimi më i rëndësishëm politik. E them këtë sot, sepse siç e dinë edhe dy ekonomistë që kemi këtu, zoti Mateo Spao, zoti Dritan Sharo, sot më në fund, me shumë vonesë, kanë thënë që do publikojnë buxhetin për vitin e ardhshëm, apo e publikuan? Se kanë publikuar akoma. Buxheti është pasqyra qeverisjes. Çfarë bën ti me paratë e qytetarëve? Si i takson? Dhe çfarë bën me paratë që ju merr atyre? Po ju them vetëm një shifër, që është rrënqethëse. 120 milion euro vitin e ardhshëm janë planifikuar vetëm për koncensione. Për sa do thoni ju? Për 10 apo 12 koncensione? 120 milion euro. Ndërkohë që do të mjaftonin 70 milion euro për të bërë një revolucion total me të gjitha universitetet dhe arsimin e lartë në Shqipëri. Dhe ky është plani ynë. Me vetëm 35 milion euro, gjysmën e kësaj shumë totale, ne do të arrinim të financonim 100% tarifat universitare që përmendi Suela, 100% tarifat universitare të studentëve që vinë nga ato familje me më pak se 640.000 lekë të vjetra të ardhura në muaj, të cilat e kanë realisht pamundur paguajnë tarifat qoftë për bachelor, qoftë për master. Dhe një shumë po kaq të madhe do dedikojmë për trajnimin, për pajisjen e universiteteve me infrastrukturë, me infrastrukturë digitale po kështu, për sjelljen e kurseve të kualifikimit për pedagogët, për sjelljen e pedagogëve të huaj, e në veçanti për stimulimin e trajnimit profesional. Atë që Gjermania sot e ka kthyer në art, trajnimi dual, që gjysma kohës kalohet në fakultet, në ambient të fakultetit, gjysma tjetër kalohet në praktik. Nëse e inxhinier hidraulik, apo matematicien, apo ekonomist, apo jurist, apo inxhinier ndërtimi, apo programues, gjysmën e kohës e kalon në universitet, gjysmën tjetër praktik pranë biznesit. Dhe që në planin ton përfundon me një vit për 10.000 më të mirët, një vit stazh të paguar nga shteti, pikërisht për ndërtuar pra urën midis universitetit dhe tregut punës. Ja ku do t'i çoja unë dhe qeveria ime këto para sot, po të flasim hipotetikisht, dhe ja ku do t'i çojmë nesër me besimin e qytetarëve shqiptar. Ja ku i çon kjo qeveri? 120 milion euro i marrin 12 veta, që nuk i sjellin asnjë leverdi qytetarëve. Asnjë leverdi. Nuk dua të merrem tani me listën e gjatë të koncesioneve që janë faktikisht vjedhje, nuk e meritojnë fjalën koncesion, janë vjedhje të pastra. Por po ju them që Shqipëria, vendi dhe buxheti i ka të gjitha mundësitë ta ndryshoj, jo thjesht ta ndryshoj, ta kthej pllakën me njëherë sa i përket cilësisë së universiteteve shqiptare, sa i përket rimbursimit apo subvencionimit 100% të tarifave për bachelor dhe për master, për gjithë ata që janë me të ardhurat 9.640.000 lekë familjet, që përbëjnë 90% studentëve shqiptarë. Shqipëria i ka mundësitë t'ju a financojë 100% tarifën e shkollimit. Madje ka mundësi për ata që janë gjendje ekstreme ekonomike, t'ju jap edhe bursë për të ngrënë, për të marrë dhomën me qira, për të paguar tekstet apo të tjera shpenzime universitare, për të paguar transportin publik apo ndërurban, i ka mundësitë vendi. Por zgjedh kjo qeveri që këto para t'i japi 12 oligarkëve. Si janë as 12, 6 janë, se secili prej tyre ka marrë nga 2-3. Dhe lë një rini të tërë në mëshirë të fatit.
Ma merë mendje që ju jeni përfaqësoni edhe pedagogët e arsimit para universitar. Atër një fjalë për këtë që mos zgjatëm. E gjitha kjo ka vlerë vetëm qofse ne kemi arsim para universitar cilësor. Se në qofse ne nuk kemi arsim para universitar cilësor, produkti që vjen tek universitetet është pothuajse i pa korrigjueshëm. Po flas pak, po e fsheh pak me fjalët e mia, po po them, në qofse studentëve, atyre që vinë vitin e parë, nuk i është dhënë cilësia duhur e mësimdhënies në shkollën nëndjeçare, në shkollën e mesme, atëherë bëhet shumë e vështirë të korrigjohet kjo në universitet. Prandaj këtu duhet ketë dhe do të ketë një revolucion të vërtet. Ku siç e thash, një nga planet tona është të mbështesim dhe të financojmë pikrisht kthimin e shkollave në tempuj, jo thjesht kuptimin e fasadës dhe të infrastrukturës, po cilësisë së mësimdhënies. Kjo kërkon mbështetje buxhetore, kjo kërkon para. Para shumë vitesh, atëherë në qeveri, Partia Demokratike premtoi dy fishimin e rrogave të mësuesve. Nuk e di sa për ju e mbajnë mend këtë. Premtuam dy fishimin. Dhe kur ne premtuam, na përqeshën, na tallën, na sulmuan, na thanë, kjo është premtim elektoral. Siç e tha vetë zoti Trebicka, në fund të 8 viteve rroga mesatare e mësuesve të ciklit para universitar kishte shkuar 2.7 herë, jo 3 tamam, po 2.7 herë mesatarisht më e lartë dhe ne ja dolëm me këtë dy gjëra. Spari, të tërhiqim cilësinë më të mirë dhe së dyti të ndalnim emigracionin masiv të mësuesve që në atë moment po e lini shkollat pa mësues. Se rroga që merrte mësuesi në 2004, 2005, s'mjaftonte, mas për buket jathë. Të njëtat masa duhen sektor tjerë tjetës, të njëtat masa duhen për shëndetësin. Po të shkojmë të spitali Korçës këtu dhe të marim vesh të dhënat tronditës se sa infermier dhe se sa mjek janë larguar vetëm gjatë këti viti, do të kuptojmë se sa jetike është investojmë për të mbajtu personelin tonë shëndetësor këtu, për të trajnuar, për ndryshe Korça dhe gjithë qytetet kryesore të vendit do të mbeten pa mjek, pa infermier, pa personel, për t'i shërbyer pacientëve tanë, tafërmve tanë, familjarëve tanë. Është e gjitha çështje zgjedhje, vendimi. Vendimi i këtij kryeministri, vendimi i kësaj qeverie, ka qenë që këto parat buxhetit mos t'i çojë për të mbështetur arsimin, mos t'i çojë për të mbështetur rinin, mos t'i çojë për të mbështetur një klim të favorshëm për biznesin, por t'i çojë tek 10-12 veta. Dhe me këto 10-12 veta ka ndërtuar pashëllokun e Edi Ramës, ku qeveria është e tyre, parlamenti është e tyre, institucionet e kapura janë të tyret, por jo të shqiptarve, jo të korçarve. Pra nda e gjenë derin e mbyllur kudo. Edhe kur e gjenë derin hapur, futen brenda dhe gjenë një në punës civil që është totalisht i paralizuar. Nuk është gjendja as tja përgjigje, jo më të zgjidhë problemi. Pse? Sepse institucionet sot e gjithë republika është në duart e këti grushti njerëzish. Prandaj, për ta përmbyllur politikisht misioni ynë i parë dhe kryesor është t'ju akthejmë Republikën ju, t'ju akthejmë Korçën ju, t'ju akthejmë institucionet ju. Dhe kjo nis duke ju kthyer ju votën e lirë dhe mundësinë për të zgjedhur midis platformave reale, ku Partia Demokratike dhe unë zotohemi edhe si pjesë e këtij turi të vim me zgjidhje konkrete dhe reale. Zgjidhje që do t'i konsideroni jo thjesht zgjidhjet tona si parti politike, po zgjidhjet përbashkëta. Ky është edhe qëllimi i këtij bashkëbisedimi, që ju ta gjeni veten tek zgjidhjet që ne ofrojmë, jo thjesht vetëm se ju pëlqen zgjidhja, por edhe duke kontribuar në zgjidhjet që ne ofrojmë, duke nisur me arsimin, sepse siç e thash në fillim, siç është rinia sot, do të jetë Shqipëria nesër, ndaj rinia është dhe mbetet prioriteti ynë kryesor. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Bravaldi Xhafka. Bravaldi është pak emri i ndelikuar, zoti Basha. I nderuar Agimin, kemi të njëjtin mbiemër, po jemi miq në distancë. I nderuar kryeministri i ardhshëm, zoti Basha. Fillimisht më lejoni të uroj mirëseardhjen dhe t'ju falenderoj për faktin dhe për rëndësinë maksimale që jepni të rinjt dhe vazhdoni gjithmonë e çdo ditë më shumë
kushtoni vëmendjen ndaj trinjve. Për këtë mirënjohje të thellë në emër të gjithë trinjve që sot janë këtu. Më duhet të them disa fjalë që është e vërtetë, por të gjithë vënë na dhëmbin, sepse rinia sot po jeton ditët e saj më të errta. Zoti Basha, ne po na vriten ëndrat çdo ditë. Po na vriten shpresat dhe askush nuk po e gjen dot veten në vendin e tij. Askush nuk po mundohet të gjej veten në këtë vend. Dhe kjo si rëdhoi sepse Shqiprinë e ka zaptuar një keqe madhe e cila duhet shporur një orë më parë. Bravardin, nëse mund të bëj një pyetje që kemi më konkret. Kur thua ulë nuk e bëj për veten time, po duhet që edhe salla do ta që na ndjekin na kuptojnë. Kur thua nuk e gjej veten, ça më thuj një shembull konkret, ku nuk e gjej veten dhe pse nuk e gjej veten? Do të jap fare konkretisht. Nga jeta e përditshme jote apo e një miku tëm, diçka që ju ka bërë pushtype. Do të jap shembullin tim personal. Këtë ditë apo këto javë. Do të jap shembullin tim personal. Personalisht e kam angazhuar veten time. A mund të ulesh? Është okay të ulet apo duhet të rrin këmbë? Okay. Ta bëjmë bashkëbisedim tamam? Okay. Personalisht e kam angazhuar veten time duke u marrë me biznesin e vogël. Kafe bar. Kafe bar. Po. Punon aty apo je si përmarrës, si investitor? Punoj vetë dhe e kam hapur me familjen bash familjar. Sa veta jeni aty? Jemi 3 veta. Ti dhe prindrit apo vëllezrit? Unë dhe prindrit e mi. Ti dhe nëna dhe babai. Po. Sa kohë që e ke hapur? Kemi rreth 4 vite. 4 vite. Po. Ku është, në qytet, në Koç? Në mes të qytetit. Çfarë është, bar kafe? Bar kafe. Dhe duar them. Jeni vetëm ju të tre punoni aty apo? Jemi vetëm ne të tre, po. Dhe shembulli që unë jap është se duke menduar të bëri biznes, do thotë të luftosh me veten për të ngjitur shkallët e suksesit. Ky është parimi sipas meje. Në Shqipëri është një realitet krejt ndryshe. Në Shqipëri duhet të bësh biznes, por fillimisht duhet të luftosh me tatimorët nga mëngjesi deri në darkë. Në Shqipëri duhet të bësh biznes, por duhet të marrësh parasysh reprezalien që i bëhet biznesit dhe presionin maksimal që biznesi sot ka. Dhe fakti që sot ne kemi një klim të tillë për të bërë biznes, nuk mund të paguash dot taksat dhe kjo si rëdhoi e një ekonomie mirane që sot Shqipëria ka. Konkretisht po thuaj. Ju si biznes familjar, çfarë vështirësish përjetoni? Fillimisht çfarë ju frustron më shumë? Fillimisht është e para sepse duke pasur raport të drejtë me ekonominë, me xhepat e qytetarëve, ndihet vështirësia për të paguar taksat minimale. Çka do të thotë? Nëse njerëzit nuk kanë lekë, nuk kanë para në xhepat e tyre, automatikisht është e përkthyer në mënyrë të drejtë për drejtë dhe në bizneset që unë përfaqësoj. Pra, me fjalë tjera, ke rënje të xhiros? Patjetër që po. Drastike. Një rënje drastike. Dhe si rëdhoi kësaj, vështirësia lidhet me pagimin e taksave dhe me pagimin e detyrimeve minimale të biznesit. Përveç taksave, çfarë detyrime është kjo fjalë? Po taksat janë, kur them taksa janë i përfshirë të gjitha. Taksat, sepse në vendin tonë ka taksa edhe të çuditshme. Paguajmë taksa për territorin, paguajmë taksa për pastrimin, paguajmë taksa për pastrimin e territorit jashtë, po dhe të territorit të dritave. Për listën e ujit dhe të dritave. Dhe gjitha këto të përmbledhura e bëjnë edhe të kurin biznesin. Dhe për të vazhduar më tej duke parë dhe situatën dhe gjendjen kaotike që ekziston në vend, un kam një kërkesë për gjithë të rinjt që sot janë këtu, sepse është momenti që ne të marrim frenot, të marrim fatet e vendit në dorë, duhet të kontribuojmë të gjithë, duhet të angazhohemi dhe politikisht, sepse në vizionin tim sot ka vetëm një alternativë. Është Partia Demokratike, e cila është e vetme alternativë që do të shporë këtë sistem dhe do largoj këtë keqje nga vend. Ta mund ta kthej pak diskutimin? Falenderoj shumë për besimin. Çfarë do të shohësh nesër ti? Çfarë është gjëja e parë që do të shohësh të ndryshojë raport me biznesin e vogël, raport me përvojat që ti dhe familja jote keni? Cilat janë prioritetet? Më e nisë fjalën duke më thënë kryeministri jashtëm, falenderoj shumë për besimin. Zëre tani që je ulur përpara kryeministit. Nëse doje të ndryshoje diçka, çfarë do doje të ndryshoje? Nga do doje të fillonte? Fillimisht do doja të, ashtu si ajo konsiderohet dhe është e imja,
Do doja, nuk do doja asnjë prani të tatimorëve, sepse sot janë ndëruar në Gogol, janë ndëruar në njerëz që po i marrin shpirtin njerëzve dhe sot bizneset kanë frikë. Nëse dikush kërkon të punojë apo të investojë, fillimisht duhet të ndihet i qetë dhe i lirë. Dhe në kushtet që ne jemi, jemi shumë brapa. Ne fillimisht nuk kemi lirinë. Dhe pika e parë, duhet të jetë liria e të qenit biznesmen. Të ndihesh i lirë në vendin dhe në punën tënde. Më pas, ndjeni terrorizuar. Po patjetër, është terror sepse fakti që ti kontrollohesh çdo ditë, fakti që ti ke tatimor çdo ditë, ke prezencë realisht çdo ditë, të mos bëhem, të mos ekzagjeroj, një në dy ditë. Po prap, nuk është as pak normale një në dy ditë. Asnjëherë në javë nuk është as pak normale, dhe unë nuk kam nevojë për prezencën e askujt. Unë mjafton vetja ime, mjafton digniteti im, mjafton puna ime për ta verifikuar, për të qenë një qytetar, për të qenë një njeri normal, dhe nuk kam nevojë për askënd për të më diktuar apo për të më treguar se çfarë duhet të bëj. Liria. Pa problemi inspektorëve, liria. Liria për të pasur mundësitë për të punuar i qetë. Po. E dyta më e rëndësishme për ju. E para, e dyta është rishikimi i taksave. Personalisht, duke pasur dhe një rënje drastike të xhirove që ekziston, që të xhiros, taksat duhet të variojë. Përderisa ne kemi një raport periodik në degën e tatimeve, unë duhet të taksohem aq sa unë meritoj. Sepse sot ka padrejtësi. Ka padrejtësi për njerëzit që fitojnë pak dhe paguajnë shumë dhe kjo ndos rëndon. Dhe taksat normalisht. Falë të ndërpres, pa kjo ndos sepse të tjerët favorizohen. Pikrisht. Sepse favorizohen fjala bie politikisht apo favorizohen sepse paguajnë rishfet apo çfarë? Ti bëj më të qartë. Pse paguajnë më shumë ai që fiton më pak? Zoti Basha, juve përdorni një term që tashme e dinë gjithë, oligarkët. Oligarkët që përmend në ju, po t'i zbresim në terenin ton, janë këta. Janë oligarkë të vegjër. Se oligarkët në terma tuaja janë ata që ne i dimë dhe i njohim të gjithë. Po ka dhe disa të tjerë që janë oligarkë të niveleve të ulta. Po do t'i gjejmë një term tjetër, ose do t'i ndrojmë, do t'i vëmë diçka, sepse... Janë njerëz, pra, kur thua... Janë njerëz cilët marrin favore nga tatimorët, janë njerëz që janë të lidhur me pushtetin, janë njerëz që paguajnë rishvete, apo të gjitha bashkë? Gjitha bashkë, për të qenë më korekt. Sepse ka njerëz që nuk paguajnë taksat, ka anomali pagimesh, dhe fakti që jetojmë në këtë situatë të këtillë, duhet barabar, duhet drejtësi, drejtësi dhe liri. Të falenderoj. Faleminderit. Nuk të vjen keq që e bëm shumë bashkëbisedim të madhë. Tani, si që thash, mekanizmi kryesor për ta nxjerrë vendin nga kriza për ne është krijojmë një klimë të mirë për biznesin, duke nisë me biznesin e vogël shqiptar, që është edhe shtylla kurrizore e ekonomisë, 80-90% e ekonomisë shqiptare, dhe duke krijuar një klimë të mirë për investimet e huaja, për cilë kapitalin e huaj pa cilin nuk mund të krijojmë punësim. Çfarë duhet bërë në këtë drejtim? E njëta gjë që duhet bërë me politikën, e njëta gjë që duhet bërë me arsimin, duhet rikthyer gara, kushtet e barabarta të garës dhe barazia para ligjit. Cilat janë propozimet tona kryesore? Propozimi i parë është që duke konsideruar biznesin e vogël si generatorin kryesor të punësimit, t'i japim një dorë në vend që t'i marrim frymën. T'i japim një dorë në vend që t'i vëmë duart në fyt. Çfarë do thotë t'i japim një dorë? Propozimi ynë është shumë i thjeshtë. Taksa për biznesin e vogël jetë vetëm një taks, 0.5% e xhiros vjetore. Vetëm kaq. Dhe gjithë taksat e tjera, apo të fshehura, lloj-lloj, siç e thej, të çuditshme, ti fillove ti numërosh, pastaj edhe këta që ishin afër meje vazhduan me tjera taksa të çuditshme që shtohen e shpiken e tarifa lloj-lloj, të thjeshtohet gjithçka, 0.5% e xhiros kontribut për pushtetin vendor. Gjithçka tjetër të fshihet. Me shlyerjen e kësaj takse në tre këste, ju vendosni një pull identifikuese tek vitrina të dritare e biznesit vogël, e cila vërteton që ju keni shlyer detyrimet nga njëra anë dhe nga ana tjetër përbën shenjën ndalim kalimi për çdo inspektor, tatimor dhe çdo lloj tjetër. Dhe kjo lidhet pikrisht me dy fjalët që përdoret: duam të jemi të qetë, duam të jemi të lirë. T'ju lënë punoni të qetë dhe të jeni të lirë,
të bëni punën tuaj, të zhvilloni biznesin tuaj, mundësisht të arrisni, të krijoni më shumë të ardhura, të hapni më shumë vende pune. Ky është qëllimi. Dhe ky duhet të jetë qëllimi i çdo qeverie, jo i kësaj qeverie, po i qeverisë tonë, të siguroj që ky do të jetë qëllimi. Së dyti, dhe masa tjera që kanë bënë me kufirin e të vëshës, ne në mënyrë absolute do të vendosim një kufi tjetër për të vëshën, që do të jetë 14 milion lek në të reja në vit, do të përjashtoni nga skema të vëshës, do të përjashtoni nga torturat me kasat fiskale që tani po bëjnë aferën tjetër gati, me këtë kompaninë Fantazm Kroate, gjithçka që ju rëndon mbi shpinë e mbi qafe në xhepa, do të anullohet. Dhe së treti, do të keni kushte barazie para ligjit, dhe me këtë taks 0.5% keni dhe kushte barazie, sepse është një taks relativisht e ulët. Nuk nxit informaliteti, nuk keni çfarë të fshihni. Për pjesën tjetër të biznesit, biznesin e madh, pra mbi 14 milion, ne kemi taksën e sheshtë 9%, propozimi ynë është taksa e sheshtë 9%. E cila po kështu ul informalitetin, rrit transparencën, rrit kontributin e gjithë bizneseve dhe e shpërndan barrën fiskale, se taksat duhen paguar, në mënyrë që të kemi politikat, kemi investimet, kemi rritje pagash, por nuk janë më 30, 40 nga 100 biznesmen që paguajnë gjithçka dhe të tjerët janë informal, janë siç i theti oligark, fshihen pas qeverisë, paguajnë rishfete apo janë të lidhur me pushtetin, po të gjithë paguajnë dhe të gjithë paguajnë më pak. Lufta kundër informalitetit me taksën e sheshtë. Taksat e ulta dhe transparente për biznesin e vogël. Pulla fiskale që ndalon praninë e çdo inspektori, jo vetëm tatimorëve. Janë tre hapa konkret për të cilat atë që ti e konsiderove gjën më të rëndësishme. Qetësinë dhe lirinë e biznesit për të bërë biznes, për të punuar, për të krijuar vlerë të shtuar, për të hapur vende pune dhe për të krijuar mirëqenie. E njëta gjë vlen edhe për investimet e huaja. Ne kemi një plan strategjik kombëtar për thithjen e investimeve të huaja. Me gjithë problemet që ka vendi, ku thamë emigracioni, largimi e tjere tjere, nuk ka levë më të fuqishme, nuk ka prioritet më të madhë, nuk ka përparësi më të madhe, nuk ka rrugë tjetër për të nxjerrë vendin nga kriza, për vetë se të investojmë urgjentisht për të krijuar një klimë të favorshme biznesi në vend. Ky është prioriteti absolut. Dhe më vjen keq që ndërkohë që them këtë, Shqipëria është zhytur dhe 19 vende të tjera në klasifikimin e të bërit biznes nga Banka Botërore. Ktu nuk bëhet biznes më. Ktu nuk ka më liri i biznesit. Ktu biznes bën vetëm një grup njerëzish rreth qark kryeministrit. Kjo do të marr fund. Ne do të rikthejmë lirin që çdo kush që ka një ide, ka një projekt, qoftë biznes i vogël, qoftë biznes i mesëm, qoftë biznes i madh, qoftë investitori huaj, të gjenë në Shqipëri klimën më të favorshme për të bërë biznes. Natyrisht, me ulin e taksave, do të vinë edhe disa përfitimet të mëdha, me ulin e çmimit naftës, me ulin e çmimit të energjisë elektrike për biznesin, do të ulet kosto e prodhimit, do të ulet kosto e shërbimit, por do të vinë edhe disa detyrime. Kemi disa ultraliberal këtu në sallë me siguri, që do thonë çfarë janë këta detyrime, po, do të ketë një rrogë minimale për shqiptarët. Dhe kjo nuk është politik. E majtë. Është esenciale për vendin që të kenë një rrogë minimale. Një familje ku familjari nuk ka rrogën minimale është një familje e shokuar, e tronditur psikologjikisht. Është një familje që nuk siguron dot bukën e gojës. Pra, nëse ka një kufi minimal për të jetuar, që gjithë e dimë që është 160 mijë lekë vjetra për person, do të ketë një pagë minimale, do të ketë një pagë minimale. Të jeni të sigurt që prodhogaritë tona janë të sakta. Ulja e taksave, përfitimi që biznesi do të marrë nga ulja e taksave, do të harmonizohet plotësisht me këtë pagë minimale që e kam deklaruar që do të jetë në vitin tonë parë qeverisjes 300 euro do të jetë paga minimale në vend. Jo vetëm për të siguruar. Jo vetëm për të siguruar. Mbjetesën, po plasim për mbjetesën, s'po themin, s'po plasim për një pagesë luksi. Por ti jeni sigurt që kjo është një shtysë për konsumin. E mbyllë tani, vim tek ajo që the, nuk kemi xhiro, po s'ke xhiro se s'ke fuqi blerëse. Qofse paga minimale realisht është sa është sot
220-230.000 lek. 170 kemi qenë këtu, e dim, është edhe me ullët. Çfarë konsumi do ketë me të? Bukë dhe djathë dhe marmalat. Tjera do të shkojnë për pagesën e faturës dritave, faturës ujit, etjere, etjere. Pra në vetë vete, ekonomia është një zinxhir, ku halkat dyshme të rreqin njëra tjetërën. Në vetë vete, paga minimale në këtë vlerë për 300 eurosh është dhe një nxitje për konsumin. Nuk duhet të kthejmë leksion ekonomie, aq më shumë praninë e pedagogëve të ekonomisë, por duhet të garantoj ty dhe të gjithë sipërmarrësit, në veçantë sipërmarrësit e rinj, që ne kemi një plan, një vizion, një projekt konkret për të mbështetur biznesin e vogël, për të krijuar një klimë të favorshëm ku të jeni të qetë, të lirë dhe ta keni qeverinë në krahun tuaj dhe jo në fyt, të keni lirinë, qetësinë për të punuar dhe për të krijuar vende pune dhe mirëqenie për veten tuaj dhe për komunitetin. Përshëndetje, unë quhem Sara Kocibelli, jam gjimnaziste dhe në të njëjtën kohë maturante në qytetin e Korçës. Në 2012, unë kthehem, kam jetuar jashtë vendit dhe kthehemi në Shqipëri për një arsim më të mirë dhe të sigurt. Në Greqi. Në Kretë. Me kthimin në Shqipëri... Ka shumë shqiptar në Kretë? Ka. Po sa vjetë ke jetuar aty? 10 vjetë. 10 vjetë. Ke bër çfarë arsimi ke bër atje? Kopshtin dhe deri në klasën e tretë. Deri në klasën e tretë. Si ke qenë me mësime aty? Shumë mirë. Flet dhe greqishtën, rrjedhshëm. Me kthimin në Shqipëri shohim që arsimi kishte dështuar komplet, nuk kishte konkurrencë, nuk kishte meritokraci. Prit një sekond. Këto janë fjalët që them unë. Këto janë konkluzionet e mia. Kur u ktheve në Shqipëri, ti personalisht çfarë përvoja shpate që mi thua këto konkluzione mua? Se ti mund të bësh të dallimin. Çfarë ishte ndryshe në Kretë, çfarë ishte ndryshe në Greqi dhe çfarë gjete ndryshe këtu kur u ktheve? Po, këtë do bëj dhe unë dallimin. Zakonisht në po flas aktualisht, domethënë në gjimnaz, shumë maturant nuk ndjekin dot studimet. Tarifat e larta, kostoja e lartë e jetës i kufizon dhe i frenon ata për të vazhduar studimet. Në të njëjtën kohë shumë gjimnazistë. Sa veta jeni në klasë ju? 22. Dhe sa duan të shkojnë në universitet për tyre? Të 22. Të gjithë. Dhe e dim paka shumë se çfarë duan të studiojnë? Tani degët janë të ndryshme. Ti nuk mund të flasësh për gjithë klasën. Ti çfarë do të studiosh? Matematik, fizik, tek shkencat. Matematik. Ti vetë ke mundësi të ndjekësh studimet? Po. Po ka të tjerë që nuk i ndjekin dot apo? Në të njëjtën kohë shihet si alternativë dhe fakti maturantëve, të cilët duan të largohen jashtë Shqipërisë, për arsye sepse në Shqipëri diploma nuk vlen, për arsye sepse shumë student nuk e dinë që në qoftë se mbarojnë me 9 apo me 10, nuk do të jenë tek 10 të parët të punësuar. Çka do të thotë, punësimi në Shqipëri nuk mund të merret me amendësim. Faleminderit, Sara. Unë klasën e 4 e bërë këtu në Korçë apo jo? Ti tani jeni matur, ndoshta si mbar me tamam, po çfarë bëri përshtypje? Cilat ishin gjërat që të munguan apo mangësitë më të mëdha midis klasës parë, 2, 3 që pat atje dhe mangësive të arsimit këtu? Mangësi pati në faktin, domethënë tek mënyra e arsimit, tek mësimdhënia, tek aktivitetet jashtë shkollore që ne zhvillonim në Greqi dhe tek aktivitetet jashtë shkollore që zhvillojmë tut, çka do të thotë nuk kishim angazhime. Pas mbarimit të mësimit, ne ndiqnim kurse apo aktivizime të ndryshme tek të rinj, tek prirjet që ata shfaqnin. Ndërkohë, shumë studentë angazhoheshin në art, shumë të tjerë angazhoheshin tek shkenca, duke u trajnuar për këtë fushë. Ndërkohë që në Shqipëri, në qoftë se ti nuk ndjek një kurs privat, nuk mund të kesh një angazhim të tillë. Faleminderit. Atë, përshëndetje. Unë jam Stella Vllazëria, aktualisht jam studente në Greqi. Vitin e kaluar unë isha maturante. Çfarë viti je, Stella? Viti parë. Çfarë studion? Psikologji. Psikologji. Ku, në cilin universitet? Në New York College, në Selanik. Në Selanik.
Atër vitin e kaluar unë isha maturante dhe presidente e gjimnazit Faikonica, këtu në qytetin e Korçës. Si unë edhe çdo shok dhe shoqe e imjan gjimnazin, vitin e kaluar po donim të zgjidhim universitetin të cilin do të regjistrosim këtu në Shqipëri. Nuk e kishim menduar për jashtë. Por ç'a ndodhi? Në mes ulu tutem, ulu po. Në mes të vitit ne na njoftojnë për disa kritere që kishin ndryshuar. Dhe të gjithë ishim të shokuar sepse si mund të ndryshojnë kriteret në mes të vitit. E ngritëm zërin tonë nëpërmjet një proteste që bëm dhe nuk e morëm vesh se si ajo protest u mbyll. Kush e ndaloi atë dhe sepse asnjë nga ato të nënta kushtet që ne kërkuam nuk u përmbush. Prandaj unë shpresoj dhe uroj që ju ta sillni këtë ndryshim që çdo i ri kërkon, që edhe ne mos të largohemi nga Shqipëria. Faleminderit. Mirëmbrëma. Unë jam Xhensina Kapo. Jam banore e qytetit të Bilishtit, të rrethit të Devollit. Në fakt, nuk është se jam niveli moshës i shumicës të të rinjve këtu, jam në kufirin e të rinjve të themi, sa po kam krijuar familjen time të re. E shikoj që shumë e vështirë për të ndërtuar jetën në Shqipëri në këto kushte që jemi. Do prek pjesën e punësimit duke qënë se ajo është plaga të themi që sjell pasojat më të shumë të atën e të rinjt, kryesoren e migracionin që ju vete përmëndët shifrën katastrofale që emigrimin e të rinjve në atë masë, 38.000 të rinjë vetëm në këtë periudhë kohë. Jo se unë nuk e kam menduar largimin nga Shqipëria, se në rast se nuk... Çfarë me profesion? Unë jam juriste. E punësuar e papun? Aktualisht e papun. Ke qenë punësuar? Kam qenë punësuar në bashkinë Devoll për 4 vite rresht. Kam qenë punësuar në zyrën e regjistrimit të pasurive në Devoll për 4 vite rresht. Me rotacionin e pushteteve gjithmonë normal që ne kemi qenë më të atakuarit dhe jemi larguar nga abuzive. Për çfarë është larguar? Ka pasur në të gjitha rastet abuzive. Falë Zotit që në atë periud kam funksionuar gjykatat, po sot e kam me dyshim dhe këtë pjesë. Gjithsesi do ta tregoj koha. Ne të shpresojmë që koha e këtij pushteti do të jetë shumë e shkurtër dhe ne do t'i vendosim gjërat ashtu si duhet me ju në krye patjetër. Mos e zgjatur dhe ripërsëritur ato që tha Soela, zoti Trebicka dhe zotria, desha të them që unë jam hasur me problematikat e punësimit, jo vetëm në institucionet shtetërore, duke qenë se kam qenë punësuar personalisht, por gjithashtu familjarisht ne kemi një biznes të vogël, i cili në... Çfarë biznesi? Është një bar kafe zgarë, të themi, tradicionale. Në këtë vitin e fundit kemi hasur vështirësi të jashtëzakonshme për shkak të rënjes ekonomike. Ne e shohim te vetja jonë fillimisht dhe pastaj se gjithë ata të tjerët që na rrethojnë që nuk kemi në gjendje të mbushim nevojat minimale tona të familjare, jo më të mendojmë do t'i quaja lukse drekat jashtë në këtë moment. Është shumë e rëndë të diskutosh sot në 2019-ën të mos kesh mundësi për familjet e reja sidomos të plotësojnë nevojat minimale dhe pikërisht për këtë fakt që nuk ka mundësi punësimi ashtu si duhet. Ne e dim shumë mirë që vendet e punës në institucionet shtetërore janë të kufizuara. Ajo që kërkoj dhe rekomandoj është që në të ardhmen ato të mbushen me meritokraci. Të mbushen jo sipas kërkesave gjithë secilit se un kam mik filanin edhe do filloj filan në vend pune. Të mbushen ashtu si i takon të rinjve shqiptar. Kjo lidhet patjetër edhe me nivelin arsimor se është allka e parë. Niveli arsimor i lartë do të sillte patjetër edhe produkt të mirë cilësor për të patur në institucionet tona. Që të mos përsërit ato që ju thate dhe parafolësit më parë, thelbi do të ishte që politikat e punësimit për biznesin e vogël, sidomos që menaxhohet nga të rinjt, të jenë prioritare për qeverinë e ardhshme. Faleminderit. Faleminderit juve. Do t'ju jap vetëm një parashtrim shumë të shkurtër se çfarë mundësish kemi, se çfarë mundësish keni. Në qoftë se lëvizim në drejtim të mbështetjes së rinisë, në drejtim të mbështetjes së investimeve tuaja. E kam thënë disa herë, ndoshta, po
nuk është keq ta përsërisë, aq më shumë që lajmi vetvetë është një lajm i mirë. Europa do të ketë nevojë në 10 vite të ardhme për 5 milion vende të reja pune vetëm në sektorin e teknologjisë si informacionit. Imagjinojeni, 5 milion vende pune. Po thuj se 2 fishi popullsisë që na kanë mbetur këtu në Shqipëri. Qa po bëjmë ne për të përfituar pjesën që na takon këtu? Po rrisim numrin e studentëve në fushat përkatëse, apo po e ulim? Dje në Elbasan, mësova që disa nga degët kryesore, që potencialisht mund të diplomojnë studentët në drejtime që pastaj të punsohen këtu, ishin mbyllur. Edhe këtu në Korçë. Çfarë degësh janë mbyllur? Kaloj pak të lutem mikrofonin. Edhe këtu në Korçë është mbyllur filozofi sociologji. Unë isha student i vitit të tretë dhe kam qenë në kauzën studentore. Kam qenë në krye të atyre studentëve që nuk mundeshin dot të thonin atë që kishin nevoja të tyre në shkollë. Dhe filozofi sociologji unë mbyll. Është dega e parë, do me thënë që kam shumë nevoj student dhe unë mbyll. Po dhe këtira? Dhe këtira nuk kam informacion, për këtë degën time. Për edhe shumë studentë për master nuk ka. Nga që nuk munden të vazhdojnë për nga që janë tarifat e lartra, të gjitha këto. Shumë pak studentë. Faleminderit. Faleminderit ju. Pra, realiteti është që ndërkohë që kemi një potencial kaq të madh, 5 milion vende pune, të cilat mund të krijohen këtu, nuk ka nevojë të shkosh as në Gjermani, as në Holandë, as në Danimark, as në Francë, as në Itali, mund të krijohen këtu. Sepse inxhinieri i softuerit mund të programojë këtu. Të paguhet me nivele europiane të pagës, sigurisht konkurruese, nuk do paguar si Gjermani në Gjermani. Po është sigurt është që pas disa vitesh pune do marrësh një rrogë më të lartë se ministrat apo kryeministri apo presidenti. Këtu në Shqipëri. E njëjta gjë vlen edhe për një inxhinier. Çfarë lloj inxhinierie? Mekanike, ndërtimi, të projektosh këtu për kompani perëndimore, sepse teknologjia e informacionit ta bën të mundur që ti jesh realisht në kontakt virtual me kompaninë më porositin kudo në Itali, në Austri, në Gjermani. Çfarë po bëjmë ne për të marrë pjesën që na takon? S'po them që do e marrim ne të gjithën, po aq sa na takon ne. Po ju them se çfarë po bëjnë vendet e tjera. Po shumë fishojnë pedagogët e kualifikuar në fushën e teknologjisë, informacionit dhe të inxhinierive. Kur nuk kanë mjaftueshëm në vendin e tyre, po paguajnë shumë të mëdha parash nga buxheti i shtetit për t'i sjellë nga Gjermania, nga Anglia, nga Amerika, për të trajnuar studentët e tyre dhe për të trajnuar profesorët e ardhshëm të tyre. Po paguajnë sigurimet shoqërore kompanive që vinë dhe sjellin 100 apo më shumë vende pune me paga dinjitoze dhe me kushte dinjitoze, s'po flasim për punë pa kualifikuar. Dhe qeveria i thotë, mjafton të vish të zgjedhësh vendin tim dhe të sjellësh jo më pak se 100 vende pune me paga jo më pak se 1000 euro dhe unë do të kontriboj për sigurimet shoqërore. Këto janë masat që po marrin qeveritë e disa vendeve. Cila vendeve do thoni ju? Maqedonia e Veriut. Malizi. Kosova. Sigurisht ka një faturë. Një faturë që do paguhet, se asgjë s'është falas. Fjala falas është mashtrimi më i madh. Asgjë s'është falas. Asgjë. Por ka një faturë. Dhe vim prapë tek ajo që shtrova edhe kur mori fjalën Leonardi. Ku do t'i çojmë para? Do t'i çojmë te oligarkët apo do t'i çojmë pikërisht këtu? Të marrim trajnues. Të trajnojmë rinin. E dini që një student i shkencave sociologji, filozofi sociologji, i duhet jo më shumë se një vit e gjysmë të trajnohet si programues i nivelit të tretë. E dini që programuesi i nivelit të tretë merr një rrogë minimale në Shqipëri, ka potencial të marrë një rrogë minimale prej 800 eurosh në muaj, që shkon deri në 2000 euro pas disa vitesh punë. Ndërkohë që studentët e shkencave eksakte, matematik, fizik, inxhinieri të ndryshme, kanë mundësi për më pak se një vit të trajnohen programim, dhe ta nisin punën me minimalisht 1000 euro në muaj.
ndërkohë që studentët e teknologjisë informacionit kanë mundësinë të trajnohen dhe të kthehen në trajnues. Vet, ata të kthehen në trajnues. Dhe krijojmë një zinxhir ekonomik i cili nëse mbështetet nga shteti me para, jo me llafe të bukura, po me para, brenda një kohe fare të shkurtër mund të hap 5, 10, 15.000 vende pune me paga mesatare 1.000-1.500 euro. Sa që është nominalisht paga e një qeveritari. E kuptoni çfarë është kjo? Kjo është një shtresë e re e mesme që lind vetëm me pak vullnet, me pak vizion dhe vullnet dhe mbështetje, sigurisht vullnet do të thotë mbështetje qeveritare. Dhe këtë po bëjnë vendet fqinj. Dhe kjo e mban rinin këtu. Se çfarë tjetër na mungon ne? Të jeni të sigurt. Shumica për jush edhe kanë lëvizur. Vend më të bukur se Shqipëria, s'po themi që është më i bukur i botë, mos të kalojmë në patetizë, po është një ndër vendet më të bukura të Evropës, apo jo? Me bukurinë mahnitse. Jeni pranë familjes tuaj, jeni në komunitetin tuaj, nuk ka vend që të bëhet si vendi yt. Unë kam qenë vetë student jashtë shtetit. E kam kaluar mirë, po si vendi yt nuk ka. Imagjinoni tani në vendin tuaj, në qytetin tuaj, në komunitetin tuaj, në vend që të rini duke hapur syt, e duke dëgjuar dërdëllimat e zakonshme të politikanëve që justifikohen për dështimet e tyre, të jeni ju dhe shokët tuaj të punësuar në vende të tilla pune me rrogë minimale 800 euro. Çfarë na mungon? Na mungon kjo ure vullnetit politik, që paratë e buxhetit, paratë e taksa paguzve shqiptar, mos t'i çojmë për oligarkët, mos t'i dajmë me kriminalët, por t'i investojmë tek rinia, t'i investojmë tek arsimi. Me pak fjalë, ky është plani ynë, ky është programi ynë, shumë shpejt do të shikoni edhe lëvizje konkrete në këtë drejtim. Unë nuk jam kryeministri, jam kryetari i opozitës, por brenda javëve dhe muajve të ardhshëm do të shikoni që ne kemi vendosur marrëdhënie partneriteti të besueshëm me kapitenët kryesor të kësaj industrie të teknologjisë informacionit dhe do t'i garantojmë që situata sot në Shqipëri do të ndryshojë e do të ndryshojë shumë shpejt në kuptimin e klimës biznesit, të tjerat nuk na mungojnë dhe në Shqipëri do të gjejnë avantazhe krahasuar me çdo vend tjetër të Ballkanit. Ky është synimi kryesor, për këtë do të punojmë natë ditë, që të sjellim këto vende pune në Korçë dhe në gjithë Shqipërinë. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Endri Mersinllari dhe jam një student në Universitetin e Korçës. Çfarë studion Endri? M'fal, edhe një herë interferoj mikrofonin im. Edhe një herë çfarë studion? Agrobiznes. Për agrobiznes, po. Së pari, desha ta nisja me... Para disa ditësh nga ka erdhur Ministri Arsimit në fakultetin e filologjikut. Dhe... Kush është më kujtose si atje emrin? Apo si atje asti? Po, më duke se Besa Shahini e kishte. Po, a, mirë, shumë mirë, bravo, më mirë, shumë. Sepse ne që jemi në vitë dytë nuk e se naftovi dhe unë nuk e njojta fare. Po, jam i futur si infiltruar. Në atë mbledhje, sepse ajo ftohi vetëm viparista, si themi ne këte nga Korsha, vetë vitin e parë. Edhe ne nga Tirana viparista, i themi. E, po kështu është të gjithë Shqipërinë mbase. Që kur kam qenë unë sa ty, po. Viparista, i themi. Edhe ajo ftohi vetëm vitin e parë, duke na diskriminuar ne të vitit të dytë. Duke e ditur që me ne të vitit të dytë, me ne këshillin studentor ka bërë një pakt. Po më duke se nuk, pra të pakt nuk jam bante, më duke se doli nga i pakt. Edhe gafa e fundi që bëri ishte me kartat e studentit. Qumta. Që unë kartën e studentit e mora. Thash të aprovoj përse është kjo kartë e studentit, sepse disa vjen ministra në Korçë do të thot ka vlerë. Dhe me këtë kartën e studentit thash do të aprovoj njërë të poliklinika, sepse më dushin të bëshin të analiza dhe konkret, bile se kam edhe me video, me të gjitha, kur nuk ma... Si ta them, s'pa përfillën fare. Ministria tha që ne ta bëjmë njërë si fillim. Çfarë avantazhe ishin premtuar që do merrit e poliklinika me kartën e studentit? Çfarë prisit të merrje si avantazh? Po, unë nuk them të prisnja sepse unë vajta të bëj analiza dhe këtë më tha ajo që do t'i bësh falas, por nëse nuk dua do t'i paguaj edhe prap. Më jep ta të më tha ma nuk e i siguruar. I thash më falë, po si mund t'im i siguruar kër jam student, unë nuk jam në punë. Thash unë kartë e studentit, vlenë për këtë gjë? Jo, më tha, nuk të, asë vlenë, asë... Oke, okay, i falem derit, i thash unë, edhe këta e kam e video dhe mund të ja ujap edhe medjave po të donë, po që për këte isha kasë, po i apim edhe këtë
e kam bërë prove edhe në autobuzi, sepse tha në autobuzi i qytetit, tha mu ta kesh nga 300 lek faturë, mu ta kesh me uli, tha 250 lek, po falim, deri ta shumë uli 50 lek. Hypi në urban i Korçës, edhe me tha i faturinu, am tha, qun i tha bilitën, tha shurdro leke 300 lekshin. Sa shumë dojtë më këthej, se kam kërështë kartën e studentit, me tha, po nuk kam 50 lek të këthej, po falim deri ti tash me këta. Nejse, i kësi gjitha këto. Dhe, nuk e di po, mund të duket shumër të qeshur, po është e vërtet, është realiteti Shqipërisë që po bëhet. Dhe së fundmi, desha t'ju bëja një pyetje konkrete juve si kryetari opozitës që jeni, sepse ne kur ngritëm në muajin dhjetor ne si studentë, juve nuk u angazhuat fare, sepse ne ishte si mendimi jonë që mos të angazhoshin fare politika në këtë gjë, por më duke se gabuam, dhe gabuam po gabuam rendë, që nuk dolet në mbështetë. Endrit, faleminderit. Spari duhet them, lëvizja ishte e juaja, ishte një lëvizje e jashtë zakonshme, shumë frimzuse, dhe, që kemë baruar, po mos të mora fjallin. Dhe i parapriu një zgjimi të madh, që për këtë, falenderoj unë, dhe mos kesh asnjë pishman, dhe ju falenderoj në çdo shqiptar. Prandaj po them që sa do e errët të duket e sotmja, sa do të mërzitur të jemi me skandalin e përditshëm, mi afton shohim rinin në sy dhe e dim që ka shpresë, dhe ndryshimi të vi për mes rinis. Së dyti duhet të thëjmë që ne, me rastin e protestës së studentëve, shpalosëm dhe programin tonë për arsimin. Program cilin duham të konsolidojmë dhe të bëjmë gati për të vënë një jetë me njëherë dhe pjesë leverdia këti bashkëbisedimi, avantajë këti bashkëbisedimi është që të bëjmë edhe më të gatshëm, edhe më shpejt për të vënë një jetë ditën kur do të na besohet me votë qeverisja vendit. Dhe streti kur mos u shkurajon. Mos kujtoni se protesta juaj shkoj kot. Energjia juaj nuk shkoj kot. Protesta juaj nuk shkoj kot. Ishte fillimi i një pranvere e cila nuk ka për të ndalur dot. Ndryshimi do të vi. Detyra ime, detyra jon, është që ky ndryshim mos jetë thjesht rotacion, po të jetë ndryshimi vërtet që doni dhe meritoni gjithë se cili prej jush. Që nesër mos të kemi auditor till me opozitën e arshme dhe të vinë të diskutojnë të njëjtat probleme, po mos jetë pra thjesht një rotacion, po jetë fillimi i një ndryshimi të thellë. Dhe për këtë, garanci jeni edhe ju. Garanci jeni ju, shpresa juaj, aspirata juaj që përbën edhe përmes këtyre bashkëbisedimeve, përbën një shtys për zgjidhjet që ne do të ofrojmë, po mbi të gjitha, jeni garancia ju jeni garancia pikrisht sepse ju keni forcën t'i kundërvijeni të keqes, qëndroni për balë të keqes, dhe t'jeni energjia për të mirën dhe për të bukurën që Shqipëria meriton dhe do të ketë, se për këtë jam i bindur. Çdo kush kalon smundje, smundjet e foshnjëris, smundjet e fëmiris, edhe demokracia shqiptare po kalon, po mbyll smundjen e adoleshencës. Ne jemi garancia, ju jeni garancia, që këto smundje mos të kthehen më. Prandaj zotimi im kryesor është t'ju kthejmë ju vendimarrjen, zërin tuaj në gjithçka që ka të bëjë me ju dhe me familjet tuaja. Përmes një sistemi politik transparent dhe të hapur që do të ketë garë, që do të ketë mundësinë t'ju fuqizoj përmes votës tuaj dhe garës kudo tjetër, garës në universitet, garës në shkollë, garës në ekonomi, sepse në fund fundit kjo është vlera. Këto janë normat themelore me të cilat është ndërtuar Europa. Dhe po ju them, nuk ka rrugë të shkurtër, aq më pak rrugë jo europiane drejt Europës. E vetmja mënyrë se si do të shkojmë në Europë është duke u sjell si europian. Dhe nuk po flas në teori. Nuk po flas në teori. Kur ne reformuam sistemin tonë të kufirit dhe e bëm atë të ngjashëm me të vendeve europiane. Kur ne prodhuam pasaporta biometrike, dokumente biometrike ndër të parët në Europë. Kur ne luftuam me të vërtet krimin. Dhe i futëm burg ata që po i nxjerrin këta nga burgu. Kur ne konfiskuam asetet e krimit dhe bëm reformat që na kërkuan, edhe Europa hapi dyert, hoqi vizat. I hoqi vizat. 9 vjet më parë po afrohet dhjetori, 9 vjet më parë hoqi vizat për shqiptarët. Dhe këto reforma patan derën dhe privilegjin ti drejtoj edhe si ministri i brendshëm atëherë. Sot ju jap fjalën
që nuk do të kursej asgjë që në çdo drejtim ekonomik, të arsimit, shëndetësisë, të ndihmës sociale, të përkrahjes për të moshuarit, ne të ndjekim vetëm një standard, standardin evropian, por duhet ta fillojmë me standardin evropian demokraci. Duhet të fillojmë me zgjedhje të lira dhe të ndershme, ku t'jeni ju që vendosni me votën tuaj, t'jeni ju që vendosni me gjykimin tuaj. Dhe në këtë betejë t'jeni të sigurt të ketë vetëm një përfundim. Vetëm një përfundim do të ketë kjo betejë. Do jetë fitoria e demokracisë, do jetë fitoria e shumicës dërmuese të njerëzve. Edhe njëherë ju falenderoj nga zemra për mikpritjen tuaj, për praninë tuaj. Ju kam dëgjuar me shumë vëmendje, kam bajtur shënime dhe stafi im. Shumë prej çështjeve i diskutuam këtu, të tjera do t'i ndjekim edhe përmes zyrës time, edhe përmes degës Partisë Demokratike këtu në Korç. Dhe këtë bashkëbisedim do ta vazhdojmë sepse ka një synim, të çojë drejt zgjidhjeve të përbashkëta. Zgjidhje të përbashkëta reale që të funksionojnë dhe të jenë të prekshme për gjithë secilin prej jush. Ju faleminderit nga zemra, përshëndetje të gjithë të rinjve tjerë që s'mund të ishin pranishëm këtu dhe miru pafshim, miru takofshim. Faleminderit.